Ministri e Financave Nina Angelovska nuk dha përgjigje konkrete se mbi cilën bazë fondi pensionari u miratua nga ati 65 milion euro për vitin arshëm, edhe pse fondi ka kërkuar vetëm 17.8 milion euro. Angelovska nuk pranoi të tregoj nëse para do të mbulonin boshloku në fond dhe me këtë do të vihej në pikë pyetje reforme paralemruar e pensioneve. Ai argumenton se shteti do të investoj në kapitalin njerëzor dhe se masat sociale të planifikuara për vitin arshëm do të zbatohen. Lidhur me pyetjen tuaj për fondin pensional, kjo masë për subvencionimin e kontributeve nga pagat është përpiluar shumë mirë në aspektin sistemor. Drejt për drejt ato kompani që do të rrisin pagat, mjetet do të derdhen në fondin pensional dhe atë shëndetësor, në llogaritë e personit të cilin i është rritur paga. Kjo do të thotë se flasim për një masë të qëndrueshme dhe sistemore, e cila jo vetëm që do të ndihmoj kompanive, por në mënyrë indirekte, kjo do të thotë edhe investim në kapitalin njerëzor, me që do të ndihmoj kompanive të rritin pagat. E me këtë, ti motivojmë dhe ti mbajmë punëtorët, gjë që sot është shumë e vështirë, tha Nina Angelovska, ministre e financave. Përveç gjendjes në fondin pensional, Angelovska nuk deshi të komentoj as për fondet e para-para për Ministrinë e Ambientit Jetësor, për të cilën propozim buxhetin, të cilën e siguroi qartë shihet se do të marrë 5 milion euro më pak se sa fillimisht kishte kërkuar. Angelovska thotë se këto janë propozime që mund të ndryshohen, ndërsa oltësi do të publikohen javën e ardhshme. Në dokument thuhet se Ministria e Punës dhe Politikës Sociale dhe ajo e Financave kanë buxhet më të madh për vitin 2020 që arrin deri në 800 milion euro. Për herë të parë në historinë e Maqedonisë së Pavarur, propozim buxheti nuk u miratua në seancën e paralajmëruar qeveritare të dedikuar për këtë, duke u kthyer në rishikim në Ministrinë e Financave.